vjenë se vini në konferencën e përjashtme me gazetarët, një ditë për para hapjes të madhe të fushatës të bashkëfitojmë në stadiumin e Albania, nesër në orën 12. Fjala për kryetarin e Partisë Demokratike, profesor Dr. Selim Berisha. Së pari, dëshoj të drejtoj një thirrje të gjithë demokratëve dhe demokratëve të Shqipërisë, mbështetësve të Partisë Demokratike, por dhe të gjithë qytetarëve të Tiranës dhe mbarë Shqipërisë, të vinë nesër në festën e hapjes së fushatës elektorale të koalicionit Bashkë Fitojmë. Kjo fushat karakterizohet nga një frym e shkëlqyr, optimizmi dhe besimi në fitore e njëjtë me atë të vitit 1992. Ka një situatë të elektrizuar, të cilën unë e kam përjetuar vetëm në pranverën e vitit 92. Ka disa ngjashmëri tjera në polet e asaj kohe, më kujtohet si sot, kur kompania më prestigjioze e botës në atë kohë, ose të paktën që dija unë, që ishte Gallup, nxori Partinë e Punës së Shqipërisë 22 pikë para Partisë Demokratike. Në një kohë kur, në 22 mars, Partia e Punës së Shqipërisë me emër të ri doli gjithsej me 20% apo 22%. Gallup, një kompani shumë serioze, mori një vendim, asë një pol më në Shqipëri. Dhe gjersot, Gallup USA nuk ka bërë asë një pol. Ajo që ka bërë pol është Gallup Bulgaria, e Bulgarisë. Qarë po ndodhë sot? Unë nuk besoj se Gallup në atë kohë i mashtroj me qëllim shifrat, jo. Por antena lokale që kishte për zgjedh e mashtroj në mënyrë të paskrupull Gallupin. Edi Rama ka dhënë kompanive të polëve apo drejtorve 1 milion euro secilës për të falsifikuar rezultatet e polëve. Kjo është e vërteta, por sot për fat të mirë, e vërteta është që përsëri edhe në këtë falsifikim, kandidatët tanë janë në ngjitje vertikale. Vertikale. Dhe të kuptohet që kur një i sapo futur në garë me njëri që ka 8 vjetë që i lakohet emrin çdo ditë, ka një problem gnoseologjik të njohjes. Por ngjitja gjatë kësaj periudhe të shkurtër të fushatës është vertikale e kandidatëve tanë. Kudo. E dyta, tani përveç polëve,
të cilat imagjinoni ju tani, të mos citoj unë pronarë të medjave, po e se i merri vetë me mend se sa të çmendur janë pas parash ata, apo drejtorë të televizioneve. Po kjo është një ramë, mirë po ka një tjetër, po që askush nuk e manipulon dot. Edhe ky është polli që bëhet apo analiza që bëhet rrjeteve sociale. Facebookut, Instagramit, Google dhe rrjeteve tjera. Ato po gumzhin. Po gumzhin. Për Belin Kliçin, Bart Spahin, Igli Caren, Luciano Boçin, Ledina Aljolin, e me radhë të gjithë kandidatët tanë. Ka një e përsi të mahnitshme në të gjitha rjetet paqenësuar, të cilat janë ato që kanë palajmëruar në mënyrë të vazhdueshme, të pagabueshme fitoren e kandidatëve. Kudo, nga Shtetet e Bashkuara në Kosovë. Kjo është e vërteta. Pra, këtë klimë të paparë në njëherë që nga vitin 92, i ftoj të gjithë shqiptarët ta kurorzoj me një manifestim madhështor si prelud i fitores sonë tashme, nesër në ora 12 në arenën. E Tiranës Air Albania, e cila në fakt ajo duhet ketë vetëm një emër, Arena e Lirisë. Sepse aty nisi procesi i rithemelimit, nisi udhtimi që kurorzohet nesër me një hapje, me një manifestim popullor të shkëlqyr. Dhe duhet ta dini që në të gjitha metropolet e mëdha po flitet për fushatën tonë. Po parashikohet fitoria e koalicionit Partisë Demokratike. Edhe ata që kanë qenë më skeptik detyrohen tani ta shqiprojnë madje edhe publikisht. Madje edhe publikisht. Ka një, thash dhe njerë, një përsi të pakrahasueshme. Edi Rama është rrudhur me nomenklaturën e tij mafioze. Ai vutreju në hapjet fushats se si ishin ai dhe ministrat e tij të nxirr. Të nxirr. Nga i lopat në dorë dukeshin si sklever të Edit. Nga i rënjë peme që donin të mbulonin vjedhjen e të mërshme të fondove të 1 milion fidaneve nga Erion Veliaj. Nuk ka pa në njerë Shqipëria fushat të zbrazt, vulgare, të shplarë, si kjo që
ka nisur me tallavan e tij Edi Rama. A e dëgjuat ju djerë Jon Velin? Shpalte për ëndër projektet e Sali Berishës. Varfri ekstreme. Dhe Edi Rama si kujton të saplaken e ujt në vëcër në bashkisë. Kjo ishte fushat e tyre. Dje tha këtu, tha tek bulevardi i ri, për çka se bulevardi i ri ka firmen dhe vulen e Sali Berishës. Me projekt dhe me të gjitha, me ide, dhe lumi, dhe qeverishti. Pra, kanë qeverish 8 vite, kan bilans 1 milion rrem, 1 milion pem të rreme. U kujtua pas 8 vitësh të ngrirjes së rrogave, kur ne filluam të shpjegojmë shqiptarve se si u villisëm të fundit në Ballkan për rrogat, të mashtroj me roga, po mashtron dhe si ignorant, dhe pra qëtë për dikshmitar rritin e rogës Bajram Begaj. Ka cinizëm më të madhë? Apo admiral admiralit? Në një kohë kur gjysë më ushtarve kanë dorëzuar dorëheqjet, ata prisin rritë e rogave tyre, kërë thot i rritë e rogën admiralit. Talje. Rëndin, konfiskojnë parandë për ministri, të futë në fushat, janë një kaos të plot. Pra, ka njimi e një arsye, që nesër të festojmë së bashku. Ditën e çeljes fushatës më të bukur, më premtuese, më optimiste të 32 viteve të fundit pas asaj të vitit 1992, të 31 viteve të fundit. Kështu që edhe njëherë ftoj çdo të ri, ftoj çdo gjimnazist, ftoj çdo të ri që voton për herë të parë, të vi nesër në arenën e lirisë, që për arsye komerciale ka marrë emrin Air Albania. Pra, ky ishte qëllimi i parë për të cilin unë dola para jush sot. Ndërkohë, ju jeni vetë në djeni të afet zinxhirit të pafund të aferave, të vjedhjeve dhe korrupsionit, drogës të këtyre qeveritarëve. Por, unë preferoj tani të ndalem dhe njëherë të kafera e insineratorve me theksin të pista iraniane. Para jush dhe më parë, unë kam denoncuar me dhjetra herë lidhjet e Erion Velis me Teheranin. Edhe në atë kohë kur afera e djegësave nuk ekzistonte, Erion Veliaj ka bërë udhtime si pas shërbimve partnere të vërtetuara, bënte udhtime në Teheran.
por një kohë kur prokuroria skapi partisë nuk pranon të merret me një hetim të vërtet të djegësave, në një kohë kur skapi partisë deklaron se nuk dim kush janë pronart, dokumenta të pakundërshtueshme, ligjore, dëshmojnë një lidhje shumë të ngushtë të pronarve në aparencë Bruno Presecit apo Alberto Presecit me iranianin Ali Ali Abadi, ish komandant i Pasdaranit. Dishmitar i grupit Preseci ju deklaroi piranjave se në aferën e djegësave Erjon Velia i riciklon dhe lan parat e Iranit. Tani, një nga pikat kyçë, si që unë informova javën e kaluar, është dhe miku i Erjon Velis, Miljad Lopa. Besoj se u kujtohet. Unë do të rëgoj këtu një foto e bërë në Do më fani një sekund të gjej pak. Ja, e gjeta. Në Lugano të Zvicrës, në të cilën Miljad Lopa, ju lutëm, është si pas këti burimi, që sigurisht për një pjesë kërkon verifikim, është me Ministrin e Mbrojtjes Iranit dhe përveç ti, si pas këti burimi, me Qazim Sulejmanin, njeriu që mori një raket të merituar në aeroportin e Irakut nga me urdhër të presidentit Trump. E kuptoni ju se ku shkojnë lidhjet e Erjon Velis? Për takimet e Erjon Velis me Miljad Lopën janë të qarta. Por, ekzistojnë të dhana se Erjon Veliaj ka bërë udhtime qoftë në Itali, qoftë dhe në Iran, me Miljadin që është fluent në farsi, në gjuhën perse, njën nga gjuhët kryesore që përdoret në Iran. Personi që kanë përshëndet me dorë në këtë mënyrë, si pas burimit, është vetë Qazim Sulejmani, ish komandanti i gardës revolucionare i dënuar me vdekje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, ju lutëm, të hetoni se këtu hetim nuk ka, këtu fshihet. Të gjitha këto që ju themun ju, janë dhe në kompjuterin e Gabrieles, e Gabrielit. Janë në kompjuterin e Gabrielit. Kompjuterit ndodhet në duart e policisë, të Ardi Veliut. Gabrielin e përzun me duke e përzun pa të drejtë hyrje në Shqipëri për 5 vite. Gjersa të varrosin çështjet.
i bëj thirrje Interpolit, Europolit, Europolit dhe FBI të kontaktojnë sa më parë me Gabrielin. Sepse parat e Iranit janë po përdoren gjërësisht në Shqipëri nga Erjon Veliaj në aferën e djegësave. Gabrieli denanson se edhe djegësin e paketuar nga Konstanca Veliaj kërkon të paguaj me para iraniane. Pra, këto janë çështjet sigurisë kombëtare. Veliaj, ndonëse është akuzuar më 10 herë, nuk ka guxuar qoftë edhe një herë të vetme të mohoj lidhjet e tij iraniane, sepse ato janë një realitet. Vazhdoj. Faleminderit. Kto kishëm. Venga Top Channel. Po. Një ditë më parë ju deklaruat dhe cilësuat si të pëlqyeshme vizitën e Gabriel Escobar, por në të njëjtën ditë në emisionin Top Story të Grida Dumës, zyrtari i lartë amerikan pati disa qëndrime ndaj jush. Fillimisht ai tha se ju jeni shkuara, përcaktimi ndaj Sali Berishës si non grata nuk ndryshon edhe nësa i fiton zgjedhjet, ndërkohë dënoi dhe sulme të ashpra në drejtim të ambasadores amerikane Yuri Kim, duke thënë se ajo nuk përfaqëson qëndrimet të saj personale, por përfaqëson qëndrimet e shefave të saj politik në Amerikë. Sot dua t'ju pyes, a ju pëlqen këto deklarata dhe avionit të kenit njëtin qëndrim që ju pëlqen vizita e Escobar në Tiranë? Unë dje deklarova se më pëlqej vizita e Zotit Escobar, por sot mund t'u deklaroj me të njëjtin sinqeritet se më pëlqej intervista e Zotit Escobar. Tani, me leoni pak, dhe të falenderoj për pyetjen. Po pse më pëlqej intervista? Më pëlqej intervista sepse ajo më faktoi se nuk isha i gabuar kur deklarova se më pëlqej vizita. Dhe kur u thash ju dhe gjithë shqiptarët nëpërmjet jush se kjo vizitë shtoi një detyrë para meje për të shtuar një pikë në programin tim ekstradimin e Edi Rams të Shtetet Bashkuara. Po ku e gjeta unë? Unë se kisha një gjuhë intervistën, të thëmë vërtetën. Jo. Unë atë deduksion e bëra nga takimi i pa precedent në 32 vite të karrierës time politike, takimin në të cilën nuk u tha asë një fjale e vetme. Ndonë se vizita u deklarua se ishte për zgjedhjet lokale, këto motive të amton, aty asë një fjalë, për asë një gjë. Atër vetë kuptohet pse ishte. Por këte tha me mirë vetë Zotje Escobar tani. Ato ishin hamendje. Po cilja ishte krye fjala e intervisti? Ishte një. E pyetur nga gazetarja për problemin e Edi Rams dhe McGonigal, po shprehimisht për Edi Ramin McGonigal, ai u përgjigj se nuk komentoj për një çështje penale të hapur. E di çdo thot çështje penale e hapur, do thot derë e burgut e hapur. Çështje dhe ai sa nuk diskutoj për McGonigalin, nuk për atë person sa i ka një çështje, jo, nuk diskutoj për një çështje penale të hapur. Pra, nuk diskutoj, do thot, për një çështje, kur thot një çështje hapur penale, do thot një derë qelie e hapur për Edi Ramën. Prit, kjo ishte kryefjala. Kjo ishte. E vërteta është, pse do t'i marrë më radhë të trija, se nuk i shpang asnjëherën po. Kjo ishte e vërteta.
Ndaj dhe Edi Rama nxinte bashkë me ministreshat e tij me lopatë në dorë pas takimit. E para. E dyta. Po, a ishte një lajm shumë interesant. E në rrasë e fiton, pra parashikon fitoren time. Më thuj pak. Më thuj pak. Unë e vlerësojt. E unë ju thash pam bërë pyetjen. Se në kapitalet, në kryeqytetet e Europës dhe të botës, po binën për rikthim në fuqishëm të Saliberisë dhe fitoren e Partisë Demokratike. Në një pak deklaratat e para një viti, ku ndryshojnë sinata me ditën, kjo tjetra thot, edhe po fitoj, do më thënë, është kandidat për të fituar. E kuptoni? Po do thuash ti, po a i thot që nuk dyshon vendimi. Tani, këtu, kam një përgjigje, shumë thjesht. Gazetarja, Grida, po dhe ju, mund të bëni një pyetje. A ka kërkuar Sali Berisha ndryshimin e vendimit? Dhe do gjeni jo, nuk ka kërkuar. Pra, se si mund ndryshoj vendimi pa kërkuar interesuari, unë këtë nuk e imaginoj. Unë kam paditur sekretarin e shtetit në gjykatën e Parisit për shpifje. Çka vetë kuptohet, përjashton çdo mundësi rrafshin moral që unë të kërkoj ndryshimin e vendimit. A është kështu apo jo? Është vetëm kështu. Unë nuk kam kërkuar ndryshimin e vendimit, kam zgjedhur këtë rrugë. Rruga e ndryshimit vendimit ekziston, e hapur atje, është rrugë me lobim. Unë nuk kam bërë dhe nuk do bëj asnjë lobim. Kam zgjedh gjykatën. Unë e kuptoj që kjo ka ngjallë zemrim, por unë jam qytetar i lirë. E kam bërë me shumë keqardhje. Sepse ajo zyrë ku është sot, zoti Blinken, është një nga zyra që unë kam hyrë më shpesh në 30 vite, dhe kam kërkuar ndihmë dhe kam gjetë mbështetje. Por kur tjetri të cenon në dinjitet, atër ka dy rrugë. Ose të kërkon falje, dhe kanë kaluar, si që shef po thuj se dy vite, s'kanë pru absolutisht asë një provë fakt asë dokument, dhe të garantoj se edhe 20 edhe 200 vjetës do sjellin do të një të vetme, jo se s'kanë bërë kontrole. Kanë bërë kontrole të jash zakonshme. Ja u themun ju. Por s'kanë gjetë, sepse fëmit e mi, kur nuk kanë marë pjesë direkt apo indirekt në asnjë tender, në asnjë proces publik të këtij vendi, tjetër punë që kanë mashtruar mediat e Sorosit. Por pastaj kur vjen analiza, ato gjithçka del në bazë dokumentash. Është kontrolluar gjithçka dhe është gjetë zero. Është gjetë zero. Kështu që unë pra nuk e kam bërë se kam patur dëshirë. Jo, unë e kam bërë për të mbrojtur identitetin tim, siç e kam thënë, mos më harruaj kohën. E kuptoj që kjo ka qenë lënduese dhe është lënduese. Nuk është anti-amerikane, ata që e marrin këta anti-amerikane gabojnë. Jo, nuk është, mund ta interpretojnë si duan, po jo absolutisht. Kurse për sa i përket guvernatorës, unë dhe njëherë i bëj thirrje. Një, inspektorit të përgjithshëm të Departamentit të Shtetit, FBI-t dhe Kongresit Shteteve të Bashkuara të hetojnë
aferat koruptive. Ambasadores Yuri Kim përfshi këtu pronat e saj në Shqipëri dhe garantoj në mënyrën më të hapur se Partia Demokratike është e gatshme të kontriboj me prova dhe fakte në zbardhjen e këtyre problemeve. Kaq këtu. Kjo është përgjigja për të gjitha çështjet. Pra, për ta mbyllë, nëse vizita më pëlqej, intervista më pëlqej edhe pak më shumë. Zoti Berisha, Jonida Omeri, Fax News. Pas takimit zotit Escobar me zotin Meta, duket se zoti Escobar njohu si drejtues të koalicionit Bashkëfitojmë Partinë e Lirisë. A i trembe në ju, zoti Berisha, një devijimi të më vonshëm nga ana e zotit Meta? Unë drejtoj Partinë Demokratike, Ilir Meta drejtor partinë e tij. Jemi një koalicion me vendosmërinë më të madhe për të përmbysur monizmin e Edi Ramës. Unë shof vetëm bashkëpunim sot me Ilir Meta. Osman Stafa, News 24. Atëherë, zoti Berisha, kemi parë gjithë fushatën tuaj, teksa keni shkuar, keni prezentuar kandidatët e koalicionit Bashkëfitojmë nëpër Shqipëri dhe deklaroni ashtu siç deklaruat edhe sot që ju do të fitoni. A keni ju një parashikim, zoti Berisha, se çfarë do të cilësoni ju fitore në këto zgjedhje të 14 majit? Pra çfarë ju cilësoni, cili është kufiri i bashkive, më shumë se sa Partia Socialiste, një numër tjetër i caktuar, sepse normalisht kur ju thoni që ne do të fitojmë, mendohet se numri bashkive që ju do të fitojnë ditë më i madh. Unë nuk them se do fitojmë 100%, por unë nuk mund të them se cilën bashki nuk do të fitojnë, masi klima është shumë pozitive. Dhe ne jemi të angazhuar në një fushat serioze, më të pastërt, që është zhvilluar nga 92-shi. Imaginoni ju, 2 milion euro grabiti Edi Rama me pengjet e tij brava basha basha brava. Sot ne jemi forcë politike që bëjmë fushat vetëm me kontributet e antarësisë sonë dhe mbështetës vetanë. 61 kandidat kryesor të dalur nga primaret zhvilloi një fushat më të pastërtën në tërë ekzistencën, një lloj si 92-shin. Madje 92-shin ka rrezik që duhet kishte ndarë një gjë komisioni qendrorizimi dhe se tani duhet të shoh regjistrat. Kurse sot Edi Rama duke plaçkitur vullën në përmjet pengjive të ti Ali Basha, Brava Basha, që i man peng me lidhjet e krimit, ne bëjmë fushat me kontributet e antarësisë dhe mbështetësve tanë. Ndaj dhe edhe kjo përbën një epërsi të madhe morale. Edi Rama kërkon tani të mbuloj me 1800 pemë që ka marrë përsi për të mbjellë gjatë fushatës vjedhjen e Erion Velis të parave të blerjes së 1 milion fidaneve të mbjella si pas ti në një kohë kur ato në mënyrë absolute nuk janë as 10.000. As 10.000. Do të them një gjë, Osman. Parku i rinis 57 hektarë,
kam në numër 32.300 pemë. Berlini, Berlini, qyteti më i gjelbruar dhe më i hapur, kush ka qenë, ka 480.000 pemë të numerotuara. Pra, tani këta përpiqen të kallajisin fytyrën e tyre të mashtrimit për vjedhjen që u ka lasë në dorë. Dhe kjo është njëra se djegësat s'kanë si imbyllin. U kanë si imbyllin. Janë në rrokullisje, në rënjet lirë, pa shpresë. Dhe të vazhdojnë me talavan e tyre gjersa të marrin faturën që u përket. Dhe një pyetje e fundit, e keni dëgjuar këngën e fushatës, zoti Berisha, Partisë Socialiste, dhe si e shpjegoni metamorfozën e shijeve të kryeministit Rama, duke nisur nga West Side Family, nga grupi dhe tani në një grup tjetër? Nuk kam patur kur dyshim se Edi Rama është një mediokër, një artist i dështuar, një imitues vulgar, një zhgaravic dhe asgjë më tepër në pikturë. Kjo, ky vlerësimi imi bazohet gjithashtu, u bazohet gjithashtu në vlerësimin e dy ekspertëve të shquar të artit, gazetar të artit në Bienalen e Venecias, ku i quajtën pikturat e tij zhgaravina të një adoleshenti të droguar, pra pa asnjë vlerë. Kjo është e vërtetë. West Side Family ishte një nga grupet më të shkëlqyera në historinë e këngës shqiptare. Dhe një regjizore e njohur, Liri Begeja, e cila ishte kujdesur për te në Paris, më duket edhe kur ishte i arrestuar ky, më duket, i bëri klipin, duke futur edhe zërin e tij në atë këngë. Kështu që tek tallavaja, Edi Rama është vetja e tij. Është vulgariteti, është mediokriteti, është aja aty. Edhe atë ka tepër. Të themun, nuk ka gjë. Me një fjalë ta mbyllim, Edi Rama është brendi Milva Konobit. Kaq mund të them. Brendi i Milva Konobit, ka thënë vetë Milva, është brend. Jolë Dizmitro, Televizioni Klan. Zotë Berisha, cila do tjetë strategjia që do të ndishtin në këtë fushat zjedhore? Do ju shikojmë në sheshe me qytetarët, apo në takimet të mbyllura, si kundra i që do të bëni dhe nesër në Erlbenia? Faleminderit. Varet, si pas qyteteve, do më thanë, më shumë ti me ditët që vinë ndofta do jenë sheshet, por edhe salat mbeten një opsion. Nuk, do më thanë, varet nga një kompleks faktorsh, por fryma të dikton, ne na dikton fryma, sepse për shembull, ju keni dëshmitar vetë që në shumë takime, gjysma e njerëzve mbetën jashtë se s'kishte vend në salla. Të preferuosh për në këtë rast do të jetë që tu adresosh të gjithë atyre që vinë dhe jo disa brenda, disa jashtë, por si pas rastit. Zoti Berisha, Enkel Gjangoli, Klan News. Ju thatë që fushata juaj do të financohet nga donacionet të mbështesve të Partisë Demokratike, por si do të bëhet transparenca e këtyre donacioneve për të shmangur çdo lloj paqartësie, si dhe nga vinë këto para? A ka një plan Partia Demokratike për të bërë publik të gjithë këto donacione?
Pa diskutim, Partia Demokratike do ketë bordin e vetë, donacionet do jepen si pas një rregull caktuar të bordit, por një gjë du të themë. Shpenzimet drejtanishme janë, të gjitha salat janë dhënë gratis, përveç se një në një rreth është një, nuk e di cilë rreth, njëri nga këto rreth dhe ka privatizuar salën, të gjitha i kanë bashkirë dhe i kanë dhënë gratis, pa asnjë qindar. Një stend, tre stende e në Rogjer tani, njëra i dalim zot, tjetra Shqipëria në rrezik, dhe kjo e fundit. Ka që është kostoja materiale e fuqatës Sali Berishës? Nuk ka një kosto të përfilshme, dhe nuk do ketë. Nuk do ketë, do tjetë e përkorë, po do jetë e ngroft, e zjarë në takim me qytetarë, këta stakojnë do të qytetarët. Gjithë diference e të mërshë përshë, Erjon Velia i merë punojësit e bashkisë me furgona dhe i tonë nga qenëra në qenër që të mos ketë qytetarë. Kjo është e vërtet. E ka kapë frikë dhe të merë. Fletë për qartë. Akuzon direkt e diramën. Ju e ndigjuët, kur tha e morëm Tiranën, tha me dy ore i gjusë mujë. Haroj se ka qeveris 11 vite e dirama. Filohet një bete interesante, unë studioj. Ka pyetje tjera? Okej, faleminderit. Faleminderit, edhe ju ftoj nesër të jeni të pranishëm në hapjen e kësaj fushate kaq optimiste, kaq shpres plot, që nuk e ka parë ndonjëherë Shqipëria nga viti 1992. Faleminderit shumë.